Tre ditë para se të mbyllë dorëzimi I kandidaturave për kreun e Partisë Demokratike, duket se Sali Berisha do të garoj pa rival në 22 maj. Ishantari I këshillit kombëtar, Edvin Kulluri, I cili para disa javësh kishte shprehur ambicien për të garuar, sot ka deklaruar se nuk do të jetë pjesë e procesit zgjedhor në PD. Në një postim në rrjetet sociale, ai akuzoi PD-n se po organizon një farsë zgjedhore. E vetmja gjë që ndryshon nga zgjedhjet e vjedhura në 13 qershor me këto të 22 majit është se po kalojmë nga Lul Brava te Doktor Dryni, ka deklaruar Edvin Kulluri. Mbetet për të parë nëse deri të shtunën, që është afati I fundit për dorëzimin e kandidaturave, do të ketë apo jo një demokrat që do të garojë përballë Sali Berishës.